<applause> إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فالنديمه متقن الله عز وجل درويم مبريتي انديم هذا صلوات يا محمد صلى الله عليه وسلم familjes e ti, shukëve të ti, dhe kërrejtë muslimanve që e kanë pasuar e pasuar dhe ndjekin rrugën e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Lëzër të do shurë muslimanë, gjemat në të nderum. <coughs> ne jemi në prakt të vitit të ri, dhe po më të arsysh me të flasë me disa, disa veç qështje që kanë të bëjnë me vitin e ri, dhe si e trajton dini islam, vitin e ri dhe festimin e vitit të ri. <coughs> Fidhimisht Allahu Azza wa Jal Në Kur'an thët Të kadu së samawatu Jë të fattarën minhu Wa të nëshëku lë ardhë Wa të khiru lë hadda Andë au lë rrahmani wa lëda Fa Allah Azza wa Jal Dojnë me pëlëcit shiajt Edhe të tuk adan më kris Edhe më qa Edhe bjesh këtë dojnë më bohi E plohën Për shka a thu Allahu Azza wa Jal e përmanin Kur'an Andë au lë rrahmani wa lëda për shkak se njerëzit menduan dhe po mendojnë se Allahu ka fëmi. As të ma dhe as të trishtu është me po Allah, zë vëgjel këtë qështje me mendu se Allahu ka fëmi, sa që kënë ka shkatruat edhe qjeli dhe tuka dhe kodrat për këtë, për këtë të keqe. E pse përmendëm këtë ajet, Këtë ajet e përmendëm se Pas aty në qenë përpich, janë 25, janë para vitit, ja pas me onë konkluzë që të demek me lëgërisi lindje të Isës a.s. Këtë vitin e risi festim të lindje së Isës a.s. Ne i thuj me Isë a.s. Por ndryshë atë të tjerët krishterët nuk i thuj në Isë a.s. Po i thuj në Isë Allah, ose Isë a hua Allah. Ata i thuj në i biri Allahut. Isë i biri Allahut. E për me i thoni e sajt i biri Zotit i Allahut, a e vrejse shka tha Allah e zëve gjelë. Ndërsa ata i thoni edhe i është vetë Zotit. Pse i thoni biri Zotit, Allah e për me një sajt trishtush mërë që qështje. Allah o thanë kuran, o kalet i jehudu, Uzejru bënë Allah. Jehudet thanë, Uzejri, një pejgamber tjetër, Uzejri ka qenë djali Zotit. Kështu thanë jehudetë. Tha Allah zve, vë kaletin Nasara, el mesih ibn Allah, e krishtere të tanë mesihu, e Isa a.s. është djali zotit. Kështu ata tanë, prandaj, ata që e festojnë, prandaj ndaj kjo fest, festa e vitit të ri, ata e festojnë lindjen e djali të zotit. E pse po tomi që disa për e ty në thanë edhe vetë zotit, pra lindjen e djali të zotit, ose lindjen e vetë zotit të Allahu të zëvëgjel. Allahu të anë kuran. Lëka di këfar alledhine kalu inë Allahe huëll Mesih ibnë Marjem. Vërtet e Allahu. Si janë fe, vërtet janë qafira, vërtet janë pabesimtar. Ata të cilët thanë se Isa është, ose Allahu është vetë Isa. Allahu është vetë Isa. Allahu i përmendi që këta që janë të dalu vërtet për i dinit. Këta nuk janë fejnë të cilën Allahu e ka zbritur. Pra nda e dhe e një sim pas këtyre ajeteve. <kuh> disa po i thëj kanë e isë sali i selam gjallë zoti, e disa vetë zoti. E atëherë, si, si ta kanë muslimonit, ta festoj një fest, që sim pas të është festemi lindjës e gjallit të zotit, edhe lindjës apo lindjës e vetë zotit. Allahu azze vë gjellë është patë meta. Allahu azze vë gjellë s'ka fillim, s'ka Allahu azze vë gjellë s'ka fmi, e asë nuk është mi, i asë Allahut nuk i ngjasen asgjë. Ky është Allahu jon. Prandaj dietarët than, pe ty ne Imam Zehebi ju, tha se nuk i takon muslimanve, që me ju bashka as me ju bashka ngjit, ju me festu festën festat e të krishterë dhe të jotëve. Po as me ju bashka ngjit, vetëm me bashka ngjit që të vogël nuk i takon, thotë çashtu një qysh si takon muslimanit mu më bo krishter ose mu bo jehud. Njëta nuk i takon, as me ja fesu festat, festat e tyre. Ndërsa, disa prej se lefit ati shka tanë, momentin kur të kryshteret e festojnë festin e tyre. Në atë moment kur ata e festojnë festin e tyre, nëse njone e merë një dele, që ajo dele në esencë, është halal për të ngrën, por nëse ajo theret për me ju bashkan gjitë në festin e tyre, than këta se është e njëjtë si kur ti me pas therë një derë në me më dikonë me në zonë dhe me therë një derë. Ndërsa, prej sahabeve, Abdullah ibn Amr ibn al Asi, tha se, kush përpicit, me, me i imitu, me i unëgjasu, me i imitu të tjerët, në festat dhe në adetet e tune, tha, Wa të tyne, tha, u atë shëtë be behim, hatë të jemut, u hua këderik, nëse aje vazhdojnë të i përpicit, me i imitu, që misja ata përfestojnë, ta festojnë edhe na, Nëse vazhdanë gjithë jetën kështu, shka tha kësë sahabi i ndërshëm, tha hëshirë me ahëm jë u mëllë kjame. Kë njeri që kështu është përpich, me ata do të njallët të nditën e gjykimit. Lëgarit të njani, prej neve, nëse kështë i shalo a zotin arunë, si mas një për tyne, me ka prej atyne që e fesën e të kështerve. Atër me ka nesër me popën të Vatikanit, mund gjallë bashkë me tonë jemi të një drejtimit, zotin arunë, sa ma largë në dënjohë dhe në ose mund gjallë me të kreshtet e të tjerë. Kështu tha pejgamberi, kështu tha në djetarët për ty në Abdullah ibn Amri. Ndërsa, pejgamberi a.s. me një hadith që e sjell imam e Budavudi, dhe hadithin që e ka thonë është i vërtet, e er një njeri të pejgamberi a.s. dhe i tha i dërgu mbi zotit. Osh një vend që tje që uhet buane, në qatë vendin që që kështu, e kam dhën besen, se do t'a atheri një kofshë për hirtë zotit. Do kofsh të atheri një kafsh për hirtë zotit. Dhe theri a kafshës për hirtë zotit, është e preferuar e pëlqyër. Në herë dhe kërkuar, ndërsa pejgamberi a.s. a edhin së siju për gjithë ati, i tha, helkene fiha wathenun, au au thalu lë gjahili e ju ibed, qatë venin që ti po ma përmenë, ta pejgambesëm, mësë rasesh në qatë venë, ma herët, ma herët, ka pos në i put, idhull, në kohën e injerancës, që njerëzit e kanë adhuru qatë idhuj, mos ka posë rasish në qatë vend që ti përdo me therë, ka ofshën tash përhit, Allahot, i thanë, njëja, ja, pëtë s'ka posër kur. A di shka ta pasaj përgjën sëmë e pyjtë dhe një herë tha, helka në ti he idhun minë ajadihim, mos rasish ka posë në fest, në qatë vendin ku ti përdo me therë, ka ofshën për përhit zotit, por në qatë vend është bon një fest, e, e në kohën fest, për idhujtarët, fest e pabesimtarve. Tha. Moska, mos rasisht në qëtë ven është bo? Than, ata ja për e gambejët e somë, njëri ju tha, jo, as fest anë atë ven së është bokur. Po veç mu mu ka tek në qëtë ven e bo. A atjera ta për e gambejët e somë, qoje premtimin tanë në vend. Fej në hula, ua fe, hu fe Ali Nedrin, fima, o si e ti le? Tha, përshkak se së qohët premtimin në vend, nëse ke premtu, ke do bes, nëse është që është janë haram në gjënan dhe Allah të zëvëgjel. Nëse është që është që është qëhet për në vend. Për andaj, a e dhërejt për i haditit, që pejgamberë e së më tha, edhe kur ta për emtimi nëse e keni parasysh, për është vajjib, obligim u që në vend. Kur të përmëtojsh një sen me bo, ja e besën Allah, o Allah, që shtu në ka me bo, hotri ju që shtu ka me bo, e ki vajjib, obligim me që në vend. A pejgamberi a.s. i andaloj edhe obligimin me që në vend, veç nëse rësisht ka është bonaj fest në vendin e tyre, fest e pabesimtarve, si a mërmendja juve. Kështu i tha pejgambesëm, as vagjibin, as obligimin mësë me që në vend, veç ka qenë një fest e pabesimtarve, e si do të ishte qështja e atyune që ju në atë vend, por edhe i bashkan gjitën festave të tyre krejt. Edhe ju bashkan gjitën dhe e festojnë bashk me ta vitin, vitin e ri. Ndërsa, hadithi tjetër vjen prej Enes ibn i Malik, radhjallahu anhu. Hadith këtë që e si edhe ima Mahmed e Budavudi dhe të tjerë, dhe kushtet muslimit është hadithi. Tha, pejgamberi a.s. momentet kur hynin në Medine, i po njerëzit në Medine, i kishin një dy dit, që në që dy dit, lushin e festeshin, banëshin fest. Pa ajo i kishin të med, e ignorancës, e gjahiljetit, e të pabesimit, kur e kanë qenë, ju tha pejgamberi a.s. Qëka është që kjo, që ju po e banin këtu dy dit? Ata than, e kena veç si fest, tha e kena inna Allah, e kena si fest që në ka med prej kohës e pabesimit, kur kemi qenë. Adi shka ju tha pejgamberi sëm, Ju tha, për i tashit të tje, mu këtu mos i bani, se Allahu ja ka zavënsu me dy festa më të mira, festën e kurban bajromit edhe festën e fitër bajromit. Pra pejgamberi alisëm i andaloj, pejgamberi alisëm të leni atu, por i kini festat më të mira, apo e vreni, veç pëse ishte fest e kohës së pabesimit, pejgamberi sëllallatëm i andaloj. Pasaj, Omeri radiallahu anhu, Një ditë për ditë dhe Omeri radiallahu që është njëri ju ma i miri pas pejgamberi dhe Ebu Bekrit. Njëri ju ma i dituri pas pejgamberi dhe Ebu Bekrit. Omeri, njëri i cili pejgamberi për së gjallë i ka thonë ti Omer, do të jeshë në gjennet. Kjo ka qenë edhe prisi besimtarve i dyti me radhë. <coughs> Kjo ju tha njerëzve, i jakum, kujdeso ju njerëz, antët kullu lë mëshirikine, jo me më idihin fi kena fejnë te në sëkhatet e të nzilë alejhim, kujdeso ju njerëz, në kohën i bojnë festat pa besimtarët, festat e tyre, në kishat e tyre i bojnë, kujdesa as në kishat e tyre, mos gaboni me hi, as vësh me hi me kshyrë, Tha se në atë momenti kër ata i bojnë fest, ata festojnë lindje në Zotit, festojnë lindje në djallit të Zotit. Tha o kujdes, se në atë momente e onë shtu i zëbërit hidrimi e Allahot në bita. Jo asë mos hini me i pasë po shka po bojnë. Kështë tha o meri, si do të ishte qështja e atyne, e atyne që ju hinë me i pasë, po po në shtrahin edhe me i festu bashkë bashk me ta, po me e vajet tjetër, dhe këtë të qaj përmenda, e ka sjell imam Bejhaki ju me zinjirë të vërtet. Imam Bejhaki ju e bjene një fjall tjetër të meri, që të të meri, e gjithë të një bu, a edhe Allah fi idihim, o ju musliman, largohën i prej festave të pabesimtareve në festat e tyre kër ata i kanë. E si do mos festat kër të kanë të bëjnë me din, me fej, largohën tha prej festave të tyre, kështu tha Omeri, rëdi Allahu anhu, kështu pasaj e trajtaj, e bëni të imije, tha, kështu tha Omeri, që mos as mos hini, e si do tjetë gjendja e atyre, pasaj që hinë, jo veç me i po, por edhe hinë edhe i festojnë bashkë me ta. Ndërsa, po e tregoj se si e kanë trajtu se lefi fjallën e Allahut në Kur'an. Allahu Azza vë gjallë në Kur'an, thëtë, Wallëdhina la jeshhedu në zurë, wa idha marru billagwi marru kirama. Tha Allahu në këtë ajet, atate cilët nuk gënjejnë, nuk dëshmojnë gënjështra, nuk veprojnë keqë dhe njëherit nuk prezentojnë në vendin e keqë. Kështu është ajeti, kuptimi ajetit. Tha Allahu Azza wa Gjell, edhe kur kalojnë pra natyre vendeve, ku po bot gënjështra, ku po veprojnë e keqëja, kur po bot një dishka keqëja, kalojnë të me, me, me dinjitetë me kupë për pjetë. Kalojnë. E për këta Allahu Azze vë gjelë pas disa jetëve, adin që ka tha për njerëz, që nuk, e, nuk veprujnë, nuk e, pjesë në vendet këshia, nuk flasin fjallë të këshia, edhe nuk veprujnë vepa të këshia, por hesin të ndërshën me, me dinjitet, kur kalojnë pra në tyre, Allahu si për shkrujti, që fa shpërblimi a jebë që tyne, Allahu tha, ula i ke ju gjizohu në lëgurfete bima sabaru, ata do të shpërblehen me dhoma në gjennetë, Ata do të me në u ju lëqon فيها تحيه وسلاما. Edhe ata në xhennet do të me të hjat. Ata do të përshëndeten në xhennet, edhe ata do të kenë paqe në xhennet. Khalidin فيها. Na ton kan me kon për gjithmonë në xhennet. Hasunat mustaqarr wa maqama. Sa vendimi do të jetë ai për ta. A thu, pse ku janë këta njerëz? Por cilët njësë po fletë kjo ajet, që veç nëse nuk vepran si kur që shpo veprejka, nuk po falë që keqë dhe nuk po fyshe dhe nuk po mershe pjesë në disa vendet këqia, këqë problem ka që të mandjenet? kush janë ta? Si trajtuan të parët tunë? Prej ty në Mujahidi, që është të tabi inë, pas taj prej ty në Rabi Ibn Aneisi, Qadi Bëjalla, Dha Haki dhe Selefit shumë, të herë shumë, a di shka thanë? e ka për qëllim kë ajet, u e ledhina la jesh hedu në zur, edhe ata që nuk prezentojnë në të keqen, e ka për qëllim ata të cilet nuk, pre, nuk prezentojnë në festat, nuk prezentojnë në festat e pabesimtarëve. Kështu ata të parët tunë, generata e dytë, kështu e kuptuan këtë ajet. Pastaj, e bëne abosi generata dhe manalë, Tha adhin që shkuptuhet kjo ajet. Kjo ajet ta kuptuhet se shuk të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam në kohën e tyre ishte halepa e marrë në dorë udhëheqjen, ishte një put, ishte një idhull. Edhe atu, njerëz që shkëshin për çdo jo kanë një herë dhe e festojshin e kësajshin. E shok të pejgamberit kur kaleshin pranë asoj festat e tyre, që e bashin tek puti i tyre, kur kaleshin pranë, tha as nuk jalsheshin syrin aty putit. As nuk e shikojshin, por heshin kokullart, dhe heshin drejtimin e vet, po për shmim të tyre, ju me mor pjesë, për asë synin nuk i alësheshin, nuk i alësheshin atyre, ndërsa si do tjetë gjendja, qëfar krahasimi, bëhet me, bëhet me ata që e jo që i alëshojnë syrin, por edhe i bashkan gjitën, edhe bojnë shpenzime, edhe bojnë hargjime, edhe bojnë rëzikime shëndetit të disa njerëzve, se komunësin ashtë anë me atu të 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 a që rrasë në kanë ardhë, me dhe këta që mirën me sigurinë e shteta e dinë dhe më mirë, në kanë ardhë, ose vala një plëmë qërë erdi dhe e goditi, dhe e goditi personin. Ndërsa, këta dojnë me ju gjasu, dojnë, dojnë me ju gjasu të aty një të pafeve, që në e logorismi që si janë fej, e Allah pëta pe i një adit tjetër, bi kaumin, minhëm, kush me në të shëbë dhe hëbi kaumin, hum, kush përpi që me i gjasu një popëli, a është pëjtyre, që të pe i nga Kush përpiqet me ngjasun një popullit, ai është pëtyrë edhe këtë hadith e, e Hage, Hagele, ka sjellë Abu Davud dhe Sheikh Haje Ibn Hajiri ka thonë hadithësh. Hasan, pastaj tha pejgamberi: "Lejse minna man tashabbahu bi ghayrina", nuk është prej neve, nuk është prej rrethit tonë, nuk është prej muslimanëve çfarë jemi ne", tha pejgamberi, "ai që i ngjason të tjerve", vazhdan hadithi, la tashabbahu bil jehudi wala bin nasara", mosu përpiqeni të ngjasoni jehudive e ashtë krishterëve, ky dini ju në ndalaj. Në ndalaj që të i me të njësojmë të kërishteve dhe jehodve. Asë njësimet më të vëgla e mos të flasmi, për njësimet që kanë të bëjnë direkt me fejnë e tyre. Kjo që ata e festojnë, lindjen e Isës a.s. ose lindjen e djallit, Na po i themi alayhi salam Isa se na njeh pejgamber, ata nuk e njehin pejgamber, ata e njehin djalë Zotit ose vet Allahu Azza wa Ndërsa nëse ky dini ju jo, na ndalaj me ngjasun se ne thjeshta si do të ishte ndalesa për ata që ngjasojnë edhe në çështjet e dinit dhe të fesë na lutemi Allahun azza wa jalla na fort na, na mshiron e lutemi Allahu azza wa për aty që përpiqen që të ngjasojnë krishterëve dhe jote Allahu mos të na e lutemi Allahu azza wa në xhenet me pejgamberët në ta kanë kulu qouli hadha astaghfirullaha li wa lakum